Ne të shikojmë pak lidhjen one to many. Duke referuar Microsoft Accessit, ne kemi parë disa lloj lidhjesh që janë një me shumë, një me një dhe shumë me shumë. Tani jemi duke shpjeguar lidhjen një me shumë. Kemi krijuar një blank database dhe si emër ja kemi vendosur emrin full name video teka. Dhe po japim create. Tabelën e parë ne zakonisht e mbyllim, i japim close, pra klikojmë mbi kokë, dhe nëse do duhet të dim se si krijohet një tabelë, ne kemi parë që shkon në menun create dhe selekton table design. Le ta shikojmë, pra create tham, më pas table design. Dhe në table design ne do na shfaqen field name dhe data type. Kemi për të marrë një rast sikur kemi duke bërë të dhënat për këngëtarët. Po marrim ID-n e parë, ID grupi, dhe po e vendosim primary key. Tipin po e marr auto number, që numrat ai t'i vendosi vetë automatikisht. Po marrim një fushë tjetër me emrin grupi. Kur themi text, mund të jetë text ose short text. Varet gjithmonë çfarë versioni të Office keni. Kur themi grupi mund të jetë vetë këngëtari ose emri i grupit. Po marrim shtetësinë, pra çfarë shtetësie është këngëtari. Po marrim zhanrin, çfarë zhanri këndon është këngëtari, për shembull është rock, është pop, është. Po marrim vitin e krijimtarisë së saj. Ndërkohë vitin nuk po e marrim të tipit date and time, po e marrim number, me idenë që të përfshijmë vetëm numrin aty, se nuk e kemi idenë se çfarë dite dhe muaji është krijuar. Po marrim një cover të tipit attachment, pra që të bashkangjisim një foto, dhe po e sejvojmë me emrin table grupi. Mos harroni që ai të vendosni primary key, ID grupi, po japim OK. Ndërkohë, kjo është pjesa design, kurse pjesa data sheet view është në këtë moment. Le të shikojmë tani se si mund krijojmë një tabel tjetër. Tabelën me emrin kënga. Atëherë po marrim ID kënga, primary key, auto number tipin. Po marrim, vendosim ID-n e grupit, që kjo fushë do shërbej për të lidhur dy tabelat. Po marrim tipin number, sepse ne kemi përdorur në tabelën e parë kemi vendosur auto number, kemi marrë titull të tipit text, kemi marrë shkrimtarin të tipit text, kemi marrë zhanër, pra vetë kënga mund të ketë një zhanër të vetin, dhe kemi marrë pjesën e URL-s që mund të jetë tipi hyperlink, që ai mund të ketë një URL të tillë të videos në YouTube edhe mund të klikojmë. Po marrim edhe albumin, dhe po ja lëm tipin text. Po e sejvojmë këtë me emrin table tab kënga. Pra, për të krijuar, gjithmonë krijohet në create table design, pasi kemi plotësuar të gjitha dhe si primary key kemi vendosur ID-n e këngës, e sejvojmë me emrin tab viz kënga tham. Okej, të dyja tabelat tani janë të krijuara dhe të pambushura. Detyra jonë është që ne të lidhim tabelat midis tyre, pra të bëjmë lidhje midis tabelës grupit dhe tabelës këngët. Ndërkohë ne shkojmë gjithmonë në menun database tools dhe zgjedhim RelationShip. Pra dhe njërë, database tools dhe RelationShip. E bëjmë konkretisht. Pra në database tools, menu, dhe zgjedhim RelationShip. Selektojmë të dyja tabelat, duke përdorur butonin add dhe në pas close. Bëjmë lidhjen e ID grupi me ID grupi. Shikojmë pak tipin, që është relation type është one to many, dhe çekoni pak atë pjesën e enforced kutis dhe bëjmë create. Shikojmë këtu që del një gabim. Këtë gabim po
që po nëse duhet ta përkthejmë, thotë që tabela kënga thotë është duke u përdorur për momentin është duke u procesuar. Detyra jonë është që ne ti mbyllim ato përpara se të bësh relationship. Atëre, po e cancelojmë relation dhe po thjesht mbyllim tabelat. Pra fiksoheni që kur do të bësh një relationship, duhet që tabelat të jenë të mbyllura. Atëre, të njëjtën punë e bëjmë përsëri, e bëjmë me drag dhe enforcing dhe type është one to many. Shikoni, pra një me shumë nga tabela grupet, një element është lidhur me shumë. Atëre të dyja fushat i kemi të lidhura. Konkretisht për shembull nëse ne marrim Albanin, për shembull Alban Skënderaj, vetë Albani mund të jetë ka një ID tek tabela grupet dhe ka disa këngë tek tabela këngët me ID të ndryshme. Kjo lidhje quhet lidhja 1 me infinit. Dhe design bëjmë close. Do you want to save? Japim yes. Shikojmë tek tabela grupet tani. Nëse shtojmë disa rekorde janë thjesht rreshtat e çdo tabele, marrim Lidhja 5. Këto i mbushim edhe pa i ditur, se nuk është shumë problem. Po vendos. Ndërkohë foton ti mund ta kesh kërkuar nga interneti dhe si location, unë kam lënë my document dhe pjesa download dhe po shkoj browse dhe po selektoj foton e grupit. Tek tabela, po ta shikoni nuk duket foto, vetëm thjesht del një nish përpara. Marrim këngëtarin e dytë, Albanin. Po marrim shtetësinë. Okej. Këto po i lëm të tjerat, po i lëm se kemi evidencë se çfarë viti është krijuar. Dhe foton po e marrim, e zëm sikur është 1999. Okej, po bëjmë një add. Dhe marrim foton e Albanit. Okej, dhe japim okej. Vazhdojmë. Po marrim një grup tuaj, e zëm Tupakun. Shtetësia USA. Dhe zhanri hip hop, rap, çfarë këndonte. Okej, po klikojmë double click, po i vendosim një foto. Dhe më pas marrim foton e tij. Okej, pra e theksojmë që fotoja nuk duket tek pjesa e objektit. Po të shkojmë te pjesa e plusit, ne jemi në gjendje që çdo nga tabela grupet ne mund të shtojmë disa këngë tek këngëtari përkatës. Për shembull jemi tek Lidhja 5, mund të shtojmë një këngë me ID-n njësh, ku titullin e ka Al Capone, dhe të tjerat po i lëm thjesht për vendos via. Pra mund t'i plotësoni për qefin tuaj, po për efekt të videos unë po i lë. Ndërkohë mund të marrim një këngë tjetër nga grupi Lidhja 5 dhe po i kaloj të tjerat. Okej. Po marrim një të tretë ose okej, e tjera. Po lëm. Okej. Vazhdojmë te këngëtari tjetër, te Albani. Pra, po të shikoni plotësimin e tabelës, unë po e bëj nga tabela grupi, por në momentin që do ta sejvoj dhe do hap tabelën këngët, automatikisht ajo do plotësohet vetë. Kjo gjë është shumë okay, sepse po të plotësoja të dhënat nga tabela këngët, do ta kisha shumë të vështirë të bëja të orientohesha se cili ID është. Zëm për shembull, shkrimtarin ka marrë një diçka tjetër, Rozana. Okej. Plotësojmë edhe diçka nga Tupaku. Atëre California, okej, atëre California Law, po marrim changes. Okej. Shkrimtari po lëm, se kemi den. Okej, sigur ka bërë Tupaku, zhanër e të tjera. Mirë, po t'i bëjmë save, shikojmë tani tek tabela këngët. Shikojmë që ne pavarësisht nuk e plotësuam këtë, kjo është plotësuar vetë. Okej, nëse duhet tani që të shikojmë fotot,
duhet krijoni një objekt tjetër që quhet forms. Atëherë zgjidhni create forms wizard. Në forms wizard ne mund të përdorim më shumë se 2-3 tabela, atëherë nuk po marrim ID-n nga tabela grupet dhe po kalojmë të gjitha në krah të djathtë. Në njëjtën gjë të bëjmë edhe me tabelën këngët. Marrim titullin, zhanrin. Okej, japim next edhe deri në fund finish, vetëm se duhet të vendosim një emër. Atëherë vendosim emrin e formsit. Formsi thjesht quhet një formular. Atëherë vendosim një emër dhe po japim finish. E shikojmë pak se si do duket formsi që kemi krijuar në Forms Wizard. Ja, për çdo rekord nga tabela grupet